Mirëmbrëma, mirëmbrëma miqtë të Spektrum. Kam të ftuar sonde një mik timin, por njëkohësisht edhe komshi. Ka qenë komshi i vogël dikur, sot është komshi i madh. Është Blendi Dibra. Unë tash nuk e di si më mend mirë, domethënë anët edhe terminologjinë, po është shefi i Irshit. Që në moshë të re, ai është organizator edhe do ta sqaroj edhe vetë se kush është Irshi. Por në fakt ka të bëjë me Rinin, ka të bëjë me një shoqat. Po pastaj ne do flasim akoma më qartë dhe me zyrën e disa shërbimeve të cilat janë shumë të rëndësishme për qytetarët dhe iniciativën e vetë Blendit se si mund sillet nga ana ligjore një qytetar kur edhe i bëjnë padrejtësi edhe do që të gjejë edhe një farë mënyrë dhe shërbim. Blendi, mirëmbrëma, mirë se ke ardhë, të falenderoj që po vjen, të falenderoj për punën që bën, për aktivitetin e gjanë që ke dhe mundësit e mlaja që i krijon vetes për të punuar. Falenderoj për ftesën. Vërtet është një kënaqësi të jem i ftuar juaj sot. Siç e thatë ju, për te i kësa jemi edhe miq të vjetër. Dhe normal, pa tjetër. Komshi të vjetër. Komshi të vjetër. Po, sigurisht, domthon, tashmë koha kalon, vitet bëjnë punën e tyre, po kur mendojmë vërtet që janë disa vite punë, disa vite eksperiencë në një sektor, themi që para viteve 90 nuk mund bëje asnjë lloj lëvizje, pra organizatat jeqeveritare normal nuk ishin lejuar, dhe sigurisht janë grupime të cilat me të mirat e qijet e tyre kanë sjellur progres, kanë sjellur një lloj ndryshimi dhe janë bërë pjesë e spektrit të shoqërisë demokratike. Dhe për hir të vërtetës, sot edhe personalisht ndjehem me një kuptim i gëzuar, por edhe i detyruar për të vazhduar impenjimin tim. Unë sot jam nënkryetar i Këshillit Kombëtar Shoqërisë Civile, një organ kolegial i krijuar me ligj, organ këshillimor pranë Këshillit të Ministrave, dhe një ndër arritjet të cilën sapo, domethënë, është lançuar, themi, nëpërmjet vendimit të Këshillit të Ministrave, është aprovuar tashmë ullë rëfysi për krijimin e një mjedisi mundësush për qëllimin e shërësisë civile. Absolutisht, po. Ku të themi, parashikuan disa masa, si që janë sot organizatet e qeveritare të gjitha duhet të krijuar në gjykatën e Tiranës. Ky ullëzues parashikon që tashmë edhe organizatet regjistrohen si që regjistrohen bizneset. Ka patur disa rregulla financiare shumë të komplikuara që vështirësonin majtjen e organizatës, si që janë detyrimi për paguar sigurinë shoqërore edhe në rastet kur nuk ke projekt për një person. Pra ky detyrim nëpërmjet tij ullë rrëfysi do të hiqet. Njëkohësisht organizatat nëpërmjet projekteve europiane nuk kanë patur vështirësi në rimbursimin e TVSH-s apo asaj vlerës shtuar dhe tashmë edhe kjo do të ketë lehtësira për rimbursimin e saj. Pa kaluar tek ajo, mbase që po flitet që mbase në muajin tetor do të miratohet edhe ligji i sponsorizimeve që edhe organizatat e sidomos ato shoqërat sportive do të kenë përfitimet e tyre. Kjo ishte në tërësi dhe Irshi sigurisht si një pionere e shoqërisë civile, edhe ajo nga një bebi vogël tashmë është rritur mbush plot 25 vite. Apo janë bërë vite. 94 është krijuar. Eksakt. Dhe ne e themi ato shoqëra kanë ato luhatjet, pra kanë periudha që lulëzojnë, kanë periudha që nuk ndihen fare. Dhe themi nga ajo shoqata kur unë isha të them drejtën, pra iniciatori, atëherë isha student në fakultetin e drejtësisë. Ishim me ëndra të mëdha, ishim pra sa po kishte filluar idealiste, periudha demokratike dhe një ndër ato nështa ëndër, por edhe zhgënjim, ishte se njohja diplomave. Pra po vazhdonim shkollën dhe diplomat nuk njëshin, dhe kemi vëndëm në statutin tonë që do të luftojmë për të bërë njohen diploma dhe në base edhe shoqata ka një emër intelektualit të ri, ne donim të krijoheshim me intelektualit të ri, por ishte Partia Demokratike ishte krijuar si shoqata dhe kishte njëjtin emër. Atëherë duhej të vendose një diçka ndryshe dhe ne vendosëm shpresë, sepse shpresa është ajo vazhdimisht që të marrë gjallë dhe ka një domethënie. Normal, patjetër. Dhe sigurisht duke i bërë një përshkrim organizatës, pat me një periudhë e cila
pat me një hop kur erdhi kriza kosovare në vitin 1999 dhe ne nëpërmjet një donatori gjerman arritëm të krijojmë një strehës për 3 familje me 22 anëtar, 15 prej cilave ishin gra, 7 ishin fëmijë. Dhe pastaj ky ambient kaloi në administrimin e shoqatës dhe ne vazhduam punën duke kthyer atë si një qendër të shoqërisë me plot aktivitete. Fokus ishin të rit. Dhe kryesore ishte fokusi kryesor ishte domthon nxitja pjesëmarrës, sepse ne gjithë kemi probleme me pasivitetin. Pra nxitja pjesëmarrës dhe kryesisht tek të rit. Pjesëmarrja në vendimmarrje përfshira probleme në agjendën lokale. Dhe duke alternuar njëkohësisht edhe me zhvillimin pra akademik, një ndër ato pyetjet të cilat personalisht do më thonë doja ndi edhe kur ishte në vetëve, po ata sharonin për publikun, ishte çfarë do të thotë pjesëmarrja, duke e pa më këndvështrimi i drejtës, sepse gjithë flasin për pjesëmarrjen, por duket sikur mënyrat apo rrugët të cilat japin janë pak konfuze, nuk janë të qarta. Normal, normal. Dhe duke marrë shkas nga konventa Arhusit, konventa Arhusit ku Shqipëria është palë gjithashtu pra dhe është i detyruar, sankcionon 3 elementa kur bëhet fjalë për çështjet bindësore. Një e drejta për informim, dy e drejta e pjesëmarrjes në vendimmarrje, pra kur shtrohet çështja për një vendimmarrje, po themi siç ishte fjala bypassit ku ishte pasivitet edhe qytetarëve. Normal, po atje. Kur u miratuaj pra, pastaj doli gjumi më vonë. Dhe nëse si e dakord gjatë kësaj vendimmarrje, me atë vendimmarrje që merret, aksesi në drejtësi. Normal. Pra ti ta kundërshtosh në gjykatë, të krijohet mundësia si grup. Pra sepse ambienti është mjedisi i uni i përbashkët. Dhe duke kryer pra një studim mirëfillt në kuadrin edhe të punimit të doktoraturës, pra un besoj pra që nëse ne zbatojmë Charge. Në mënyrën e duhur këto tre drejta, atëherë do të kemi një pjesëmarrje efektive. Por si qëndron në vendin tonë. Dhe këtë jam përpjekur nëpërmjet projekteve të organizatës ta vendosi në praktik ose ta tregojmë në praktik një gjë të tillë. Filluam me drejtën për informim. Kuadri ligjor në Shqipëri është një në kuadret më të mira, për arsye sepse imponon autoritetet publike të japin informacione. Nëse është bë me konventat evropiane, me konventat evropiane, pra ka qenë një ligj në 99, pastaj u aprovua në 2014, një ligj i ku përfshije njëkohësisht edhe sanksioni. Pra ka sanksioni deri në 150.000 lekë të vjetra, pra 1 milion e gjys, për autoritetet publike të cilat nuk japin informacion dhe njëkohësisht u fut edhe komisioneri për drejtë informimit i cili mbikëqyr. Dhe në të njëjtën kohë edhe mundësia e ankimimit, pra kur mendon ose beson se është refuzuar drejtë informimi, është një procedurë jashtëzakonisht e thjeshtë nëpërmjet një emaili, nëpërmjet një formulari pra thjesht sigurisht që duhet plotësuar në formën e duhur. Dhe ne ishim organizata avantgard që besoj që prodhuam një model për monitorimin e drejtës informimit, ku fokus kryesor ishte Bashkia Shkodër, kur ne filluam monitorimin, konstatuam që nga 28 kriterje ligjore, vetëm 3 kriterje zbatoheshin, dhe nga këto kërkesa për informim, ndoshta edhe një lloj po themi para gjykimit mund të jetë menduar një shoqat me 3 pse ti ke një neglizhim. Eksakt. Përgjigjet nuk theheshin në kohën e duhur dhe në një rast Bashkia Shkodër edhe mori edhe ndëshkimin pra sanksionin financiar. Qar. Dhe që nga kjo moment, pastaj kemi patur një marrëdhënie shumë më të mirë, por njëkohësisht është shikuar edhe një progres. Ju luajtë të rol mediatik në këtë rast. Edhe roli mediatik, për arsye ishte... sepse atëherë roli mediatik këtu ka të bëjë prapë mund të hapet një temë veçantë. Medias ne i ofruam ushqimin e kërkuar, normal, duke i dhënë dokumenta të cilat fliqin vetë. Pra dhe sigurisht edhe shoqata në një kuptim u mërkat. Jo, shpesher në këto... Bazohet në thashe theme, thashe theme ose të guri, kjo është kjo parti, ose kjo shoqata, ose kjo... Pa tjetër, funksionon kjo... Funksionon të skotohet, Shkoda i kamë të teksuar ato... Gjithë Shqipërinë, për Shkoda i kamë së ne edhe të teksuar. Kur fokusohesh të argument i legjor, unë besoj që... Shuhen të gjëra dhe... Unë besoj që gjithë, edhe aktorët, pra, në lokal, në dhënë drejt dhe... Por në fund, kush fitun qytetarë. Qartë, pra, progresi ishte i dukshëm. Një organizat tjetër, mbase ishte pak simbolike, po i dha bashkisë tonë një kupë transparente. Pra, ishin tre bashki që ndërruan, Tirana, Korça dhe Shkodra, dhe sigurisht në një kuptim pjesë e këtij suksesi ndjeshim edhe ne.
Pjesa tjetër, pastaj e drejta tjetër, është e drejta e pjesëmarrës në vendimmarrje, ku këtu kemi një kuadër ligjor jo të plot, përfaqësohemi me ligjin për konsultimet publike, dhe këtu unë të thoja... Që ka diferencë të madhe, ka distancë... Ka diferencë, nuk, që nuk është sankcioni, exactly. Nuk e imponon autoritetin... Se që kopsitur ligjin... Nuk është kopsitur ashtu si që duhet, me gjithatë e edhe ne këtu prëluam një model, ishte procesi bugjetimit në vitin 2017. Shumë interesante, absolutisht. Dhe këtu, dhe më thënë, dërgoj i miri që mërshin komentet brenda 3 ditësh. Normal. Pa imagino një material voluminos, sa so mundësi ke që t'jepish një koment dhe të shkosh në konsultime. Mm. Nërkohë që ligji thot për aktet dojnë afati njoftimit është 20 dit dhe për aktet transishme deri 20 dit. Pra, ishte dhe më thënë një diferencë. Ne e ankimuam dhe këtë, komisioneri në dhatë drejtë, sigurisht, sepse komisioneri për drejtë informimit së ishe monitorën, por nuk e ka forse në sankcionit. Mm. Dhe për te i kësaj ligjit, pra, edhe ja i ligjit që është, nuk zbatoj. Pra, organet publike duhet që kur vinë në procesin e konsultimit të prezentojnë sa sugjerime kanë marrë, sa sugjerime janë pranu, sa sugjerime janë refuzu, arsyen pse janë refuzu, por edhe nga anë tjetër duhet ta theksojmë që edhe nga qytetarët ose edhe nga organizatat e shoqërisë civile apo mbase edhe mediat, domthonë ka një është një pjesëmarrje e vobekt. Pra një pjesëmarrje shpesh në kufit të formalitetit. Absolutisht shumë drejt ashtu është. Nuk ka një informim që të lexosh materialet, të vishi përgatitur në diskutim. Normal. Shpesh diskutimi niset ndoshta nga janë sipërfaqësor më këtë. Nga fjalë që i ka thënë diku. Po. Tash e dhe kjo sigurisht nuk prodhon një debat konstruktiv dhe nuk i shërben pra vendimmarrjes. Sigurisht vendimmarrja do të jetë e deformuar. Dhe pastaj kemi dhe drejtën tjetër për aksesin drejtësi, ku kryesisht duhet kemi gjykata administrative të cilët punojnë brenda afateve të duhura, pra brenda. Që punojnë kur? Që punojnë pra, normalisht duhet çështja të marrë brenda një jave. Normal. Ato mbase shkon 2 vite dhe nuk të vjen rralla çështja. Pra, imagjino gjykata administrative është bërë që unë të ankimoj edhe një gjop që marr nga polici. Normal po. Pra, edhe një refuzim aplikimi. Dhe është drejt, kështu funksionon. Pra, ajo e balancon pushtetin ekzekutiv. Dhe në kushtet kur madje tani kemi dy gjyqtarë, domethënë nga procesi i vettingut kanë dalë jashtë sistemit dhe ka prap një kolaps, pra sidomos Shkodra. Plus tjetër ne bëm edhe një monitorim në lidhje me transparencën dhe figuronte që kjo gjykatë nuk ka sfaqe website ku të jepet informacion mbi seancat. Dhe fal një komunikimi me ministrin. Transparenca zero në këtë rast. Transparenca zero, por nuk është vetëm transparenca, por është edhe qytetari, pra tashmë ato website-i është aktiv. Qartë. Mund të shikosh datat e seancave kur janë dhe ka edhe një lehtësim edhe për sekretarit, pra ka një lehtësim edhe një. Patjetër më funksionojnë. Nuk drejtohen. Ja, është zinxhir që i punojnë halka të sinjerit, është shumë mirë. Pra, atëherë ideja është nëse un nuk jam dakord me një vendimmarrje të Këshillit Bashkiak, me një vendimmarrje kryetarit të bashkisë, stacioni final është gjykata. Qartë. Pra, dhe këtë kulturë duhet ta krijojmë. Në nivel qendror duhet theksuar, kemi patur raste kur gjykata ka stabilizuar, ka balancuar ekzekutivin. Mm. Pra kemi marrëveshjen e detit që u kthye nga gjykata kushtetuese, kemi një vendim me Këshillin e Ministrave që janë rrëzuar për kufit e pagave për profesionet e lira. Pra ka disa raste kur kjo ka funksionuar. Dhe në këtë kontekst, njëkohësisht për të rritur këtë akses në drejtësi dhe sigurisht duke fokusuar të grupet e marginalizume, kategoritë të caktume të cilat nuk kanë as mbështetjen financiare, në vitin 2017 është miratuar ligji për ndihmën juridike, dhe ky ligj akoma nuk po gjen një zbatim. Organizata jonë, sigurisht me një lule zjen pranë vera, por më një herë mjafton edhe një lule për të shkaktuar një reakcion zinxhir, pra për të nxitur procesin, hapëm zyrën e shërbimeve ligjore, ku kryesisht jemi fokusuar në atë që quhet shërbim parsor, pra në dhënien e këshillimeve, informacioneve, si të aplikohet në lidhje me procedurat caktuar, të cilat kanë nevojë qytetarët, dhe njëkohësisht duke dialoguar edhe me aktorët kryesisht në nivel qendror, në mënyrë që ky shërbim bëhet funksional. Tash të jemi edhe për një publik i cili edhe ndoshta
ka qenë edhe i dizinteresuar, se nuk janë gjithë interesuar. Por ama është një moment i cili duhet shprehur edhe nga unë këtu, por do të thënë kur them unë them edhe për median, njëkohësisht edhe profesionist si ju në këtë rast. Kemi një moment. Shiko Blendi, kur isha në Gjermani, ky lloj shërbimi është jo vetëm i sigurt, por është edhe e gjen në një masë që edhe ku në një vend i cili është çdo gjë në vendin e vet. Mirë, po ku është problemi? Ideja se kur shef një zyrë si kjo që thotë, është një shërbim ligjor, shërbim juridik, po themi falas, sepse gjën e parë që shohin njerëzit, masa, është kjo falas. Ideja është që ju fillu ta sqaroni, edhe unë kur po takonim, kur u takum bashkë dhe po flisnim, thosha pse duhet vinë dhe si duhet vinë qytetari në këtë rast. Por është e mire që sonte t'japim idejnë edhe sa nisës të thush, se që është në të vërtet kjo loj zyre, dhe më thanë, në qëfar parime që bazohet, edhe kush është ai shërbim, dhe më thanë, kush është ai produkt, se në këtë rast është shërbimi, produkt për cilin është ngritur zyra, normalisht. Pa mërësi se ju sa po thatë që kur do të shërbime që jepen këshu, Ministria Financave s'pa mërmene se ka vune i firë dhe që ja la që paguen njerëzit, mungon kjo punë. Por në përgjësi këtë du, dhe më thanë, në fillim e pas taj po vizetojme dhe për qytetarin, që a bërë? Po, shumë e drejtë, faktikisht në ligjë janë përcaktuar edhe kategorit që përfitojnë, nuk është një shërbim i hapër për të gjithë, pra janë grupet marginalizuara, janë viktima trafikimit, janë viktima të dhunës në familje, njerës në vështirësi ekonomike, pra ka një kategorit caktuar cilët janë në ligjë, dhe faktikisht për të bërë funksional këtë ligjë, priten akte në ligjore, pra priten ullzime, dhe të detajuara, se si do të funksionojnë, se sigurisht operator që ofrojnë të shërbim, qoftë avokat, apo organizata, pra atë shërbim që ofrojnë, do të ambullojnë shteti, pra atë shërbim që ofrojnë, por ne, si organizat, pra, kemi dalë pikisht me dy efekte, edhe për ti të regu shtetit që ka një nevoj që ti nuk po e vehu i zjatë, por një kosisht pa për të kryu edhe një sensibilitet në lidhje, sepse qëllimi jo një kosisht ka qënë që të përpiqemi në përmjet një rasti specifik të kapim të përgjithshmen. Pra nga një problemi caktu, mund jetë një problem që në përmjet zidhës ati, kemi zidhë problemin edhe për disa persona tjerë. Për shembull, kemi patur raste qytetarë të cilët janë xhobitur nga policia bashkiake në mungesë. Kjo prapë është një anomali, cilën sepse nuk funksionon sistemi informimit, kur merr një xhob duhet të funksionoj bashkia, ka listën e adresave, xhoba duhet të vi. Njëjtë problem ka ndodhur me policinë e shtetit, pra xhobat e policisë rrugore kur një periudhë ku u bë u bo zakon, futja gjobë, a ishe ti, as ishe ti? Nga nga tjetër, pra përsëri, ky është një shërbim që shteti duhet të marë leadershipin pa tjetër, dovanë sa, është një kosisht edhe kërkesi bashkimit Europian, bashkimit Europian po ofrën një kosisht dhe po kryon shtytje që të bëhet sa me tepër funksional, se sigurisht ne nuk mund t'jemi, pra ne mund t'jemi dherë një periull caktu me sa për t'kryu një model, një të nko nuk është thjesht një zyrë juridike, sepse këtyre grupeve nuk mund t'i asistosh thjesht për një shërbim të thatë nëse mund shprehem ligjor. Duhet bëhet një lidhje me shërbimet sociale, duhet bëhet një lidhje me programet e punësimit, një lidhje online me zyra ku mund marrëm informacion dhe t'i shërbim kohën e duhur. Pra gjatë periudhës dhe eksperiencës tonë një vjeçare, sigurisht kemi ndeshur me probleme që nuk kemi arritur edhe ne të ofrojmë shërbim në mënyrën e duhur, sepse nuk e kemi aksesin e informacionit. Ndërkohë që ne dërgojmë një shkresë për informim, sa vjen ajo shkresë, ndoshta ai person ka një nevojë emergjente, don që të zgjidhet problemi sa më parë dhe mbase personi nuk rikthehet më. Pra ne duhet jemi të krijojmë një lloj rrjedhimi dhe nuk është pra vetëm një zyre, dhe tjenë një grupë zyresh, pra normalisht prezenca e shërbimi ligjor falas duhet jetë mbase kudo në sektor strategik, po themi të hipotekat, po themi të ndima ekonomike, ku janë të më sensitive dhe ku janë grupe të më nabër, sepse ka dhe disa gjera nëse mund themi një të rëndomda, po për munges pa djenijet plëtsimit një aplikacionit ose përfitimive ligjore,
mbase dikush nuk përfiton disa të ardhura më tepër, normal. Ose nuk arrin të sigurojë atënime ekonomike, ose është i mangët, po themi, nuk ka informacione të duhur në lidhje me shërbimet e punësimit. Qartë. Ne kemi patur raste të viktimave dhunës familje, të cilat zyra punës kishte vendet, lira punët dhe kemi bërë ndërmjetësim punësimit. Pra, nuk është thjesht një shërbim i ligjor që lidhet, po themi, posaçërisht drejt për drejt me gjykatën, por lidhet edhe me institucionet, me administratën publike, me mirëfunksionimin e tyre, apo edhe me promovimin e punës tyre. Pra, eksakt, shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Pra, do më thënë, duhet ta kuptojmë që nëse nuk lidhet dhe zinxhiri nuk funksionon si një mekanizëm i vajisur mirë, normal. Sigurisht që nuk do të ketë rezultatet e kërkuara, por prapë duhet të themi mirë që ekzistojmë. Nuk jemi vetëm ne. Ka edhe një projekt Fondacionit Soros, është diku tek Chicago, pra një klinikë ligjit. Ka një projekt të Kombeve të Bashkuara brenda në gjykatën Shkodër. Pra këto zyra kanë filluar të krijohen, por po ta shikosh në vendet e zhvilluara europiane, to janë shumë të përhapura. Normal. Dhe sigurisht janë si ato bubrecat që duken të vogla po punojnë. Jo, punojnë, punojnë. Bleni, një nga pyetjet që i kam bërë gjithmonë vetes, por shpesh herë duke biseduar me koleg, por edhe me koleg tuaj, mirë koleg gazetar që natyrisht ju vinë informacione nga më të ndryshme, edhe bruto, po themi, edhe në mënyrë më specifike. Por edhe me koleg, Blendi, unë të respektoj sepse ti je një tashmë je një burr, po dikur thosha çon i vogël djalë i rritë që u bane burr me të vërtet, dhe je një person i cili je i mirë kualifikuar, je një ke marruar doktoraturën, je person që je si më thon përballur me shumë aksione të tilla. Unë desha të bëj një pyetje të tillë. Nga ana e djenive ligjore në sa e perceptojnë shqiptarët, sidomos Shkodranët. Shiko, një komb i qytetruar, po flasim për kombet e vërtet qytetruar, mase janë të klasifikuar dhe specializuar dhe njohin shumë mirë punën. Mirëmo, një komb, një shtet që është në zhvillim, e ka këtë lloj mungese. Në, si më thënë, eksperiencën tënde, qytetarët në përgjithësi kanë dënimin e ligjit, kanë dëshirë të lexojnë. Apo vazhdojmë të jemi në kohën e një lloj kemi reminiscencat e diktaturës që për ne s'kishte rëndësi ligji fare, sepse çfarë të di ligj në atë kohë, nuk mund të di ligjin që po të vjedhje 5 lekë do dënoje 2000 lekë, domethënë do futesh në burg. Nuk ishte kohë ligjore atë. Në fakt demokracia përse është ligj, është zbatim ligji, është raport që ka shoqëria me ligjin normalisht. Në djenin të anë, në qëfar shëqëri e kemi ne, ose drejt kujt po shkojme, sidomos në pjesën e rinisë, dakosh, unë kam qefë që të mandash i fije, edhe të përgjishme, po edhe në pjesën e rinisë. Atëherë, në rrallë parë, qërështia njërit ligjit nuk është thjesht i dëshirë, për është detyrim. Ma dje, do në ka një parim që mos njëma e ligjit nuk të shpëtën ma për gjithësia. Absolutisht. Prandaj, se cili për nesh, është i detyruar pa që të jetë në kurrent vazhdueshëm me ndryshimet ligjore dhe nuk është të thënë se një person që ka arsimin juridik të mënë është gjithçka dhe din gjithçka. Qartë, qartë. Personalisht duke takuar njërës të ndryshëm dhe me shtresat të ndryshme me bënë përshtypje që ka disa nga ato kategori që ne mund të themi janë kategori e ullët, por më thënë kanë ato principet ligjore, për shumë duke fillu nga elementi i parë, kur firmos një dokument. Duhet lexu, duhet ta lexosh. Pra dikush e nënshkruan. Po pra, masi se ka lexu dhe ma ka bëu padrejti. Edhe masi fix, pra qëndron edhe kjo. Normal. Ose ka persona të tjerë, pra, ana tjetër që e lexon dhe gjithmonë të pyesësh nuk është mëkat. Pra, e lexon, nuk e kupton ose nuk e shpjegon. Nuk kupton, duhet të pyesësh. Normal. Dhe mbasi edhe ky është qëllimi i zyrës. Pra, hajde pyetni. Normal. Hajde pyetni përpara se të ndërmarrni një akt të caktuar, një veprim të caktuar, sqarohuni, binduni dhe pastaj merrni veprimin përkatës. Në këtë kontekst unë do të thoja që mbase nganjëherë ajo fatkeqësia më e madhe shef nivelin e administratës publike. Do të thonë aty ka një nivel mjaft të ulët, mjaft të dobët,
në po të shikosh edhe shkresat shpesh, domthonë unë formulimi. Unë kam atë dëshirë ose që, baza mbi baza ligjore. Baza ligjore ku sepse shkresat kanë edhe atë mekanikën e tyre, pra qartë, në një kuptim qartë, janë një lloj takobe, por mbase paksa ndryshon natyra marrëdhënies, do të vesh i bazë ligjore tjetër. Normal. Edhe kur shikon që domethënë përdorin njëjtën bazë ligjore, e kupton më një herë se me ke këtë bash. Ik nga standardizimi, shkon jargon. Ik nga standardizimi, pra ajo që nuk i falet më tepër, pra është pjesë së administratës publike. Pastaj për të nisur me këto brezat e ri, domthonë un jam i mendimit që ne jemi një popull i zgjuar. Jemi një popull pra që kemi kapacitete dhe un personalisht vazhdimisht befasohem edhe në shkodrën tonë, pra njerëz të cilët kanë aktivitete të ndryshme në fusha të ndryshme, por marrëdhënia juridike, pra stabilizimi i marrëdhënies juridike të secilit në sektorin e vet, faktikisht për opinionin tim lën për të shuar. Pra ne duhet të vazhdimisht e më tepër duhet të thellohemi dhe të fusim konceptin, pra janë disa koncepte në konceptin e letërs. Po themi ne shpesh edhe ne si organizat kemi konstatuar për aksionin caktume, duhet të kryjmë një punë dhe punën e bazojmë shkon bashki, fol, ma jo. Drejtoju organit në rradh pa organit publik do i drejtohesh me letër. Për sa po nuk i drejtu me letër, ti ke bë zero. Pra ti nuk i lën gjurmë. Dhe kjo ndodh shpesh edhe tek zyra jon. Vin njerëz dhe tregojnë mbase muhabete, por letra janë të mangët. Pra do të tregosh procedurën, do të tregosh si e ke qasë organin publik, dhe organin publik në asë një mënyrë nuk mund të qasësh në mënyrë orale, në mënyrë të folur. Qashtë. Pra, në momentin që ti ke dërgu një shkres, e ke të protokolluar, e ke rujt kopje në saj, ti ke lën një gjurmë. Dhe ajo gjurmë, sa do që të nërohet ai punojës institucionit publik, ajo është barë për institucionit publik, qoftë nëse të është përgjigjur, nëse të ka këthy përgjigjin e duhur. Pra, janë këto elementa për mos thënë pastaj që ke njerëz që mbase edhe qytetar dietë Shkodran, të cilët jetojnë në shtëpiat e tyre prej viteve dhe nuk kanë vërtetim për cilë. Ose i kanë. Kjo është e tmeshme. Pra, tmerret janë të kapazonit e nga më të ndryshme. U qofë nga neglizhe, mbase asë diskutohet që sistemi 50 vjeçar mbase ka shkatruar shumë ndjeja, ndjeja e pronësisë, ndjeja e letra, pra kur ishim në një kuptim të gjithë. Po ka shkatruar të parën ndjeja e ligjit. Ndjeja e ligjit, pra nuk është urdhri, nuk është i barabartë me ligjin. Dhuna e urdhrit nuk është i barabartë me ligjin. Por koha ecën, aq më tepër tashmë që jemi në procesin ndaj të ndërsimit Bashkimit Evropian dhe Bashkimi Evropian kërkon standarde të tilla. Është fiks një sistem procedurash. Çfarë procedurë? Është një burokraci e ngritur në ardhmë. Burokraci që detyrimisht ne duhet dimë të qasemi, pa thën pastaj sigurisht evolimi ku kemi botën online, pra shumë gjëra. Absolutisht, absolutisht. Realizohet. Bile kjo e ka, domethënë kjo online po, ose këto rrjetet e kanë shkrimi digital, por exact. Edhe këtu kemi mangësi sepse shumë njerëz mbase kanë probleme në akses, qoftë për mungesë të njohurive, qoftë për mungesë të pajisjeve, internetit shpejt. Internetit shpejt. Blendi, me që ra fjala ke burokracia, në fakt, dikur, fjala burokrat është marë për, si të them të që, Blendi është marë për keqë, po këta në kritikohës atë e në skeqët e dikurshme të stradave, në shë në bëtë edhe me qeshë, sepse, nga i herë kritikohën edhe normal, dhe një burokrat i cili, ata e konceptohën që merësh me letra, por nuk merësh me punë. Tështi. Bota e demokracive perëndimore, po themi e demokracisë, bazohet mi leta dhe bazohet mi burokracinë. Pa burokracinë nuk ka shtet. Burokracia është qënë kohë të Aristotelit, dhe më thënë kemi qënë kohë të Perikliut, që po nuk ishte letra, ma vonë Roma e bënë akoma ma të rëndësishme, me të famëshme verbus volante, scriptus restantus, qëndronë. Por burokracia është e tilë, mund që ka taku me punu edhe në disa vertikale të shtetit, me formu lu edhe letra, me pas pun, me... Kam një loj gja e tilë që duke mos në zënë vënd, duke mos në ustabilizuar burokracia, dhe unë, kur i them burokraci, i them aparatit shtetëror të mesëm e poshtë, dhe poshtu edhe ati vendore, të mesëm e poshtë,
i cili, duke qëndruar në punë, duke u trajnuar në punë, duke u, si më thënë, duke u përpjekur me punë me vite, vjen në një moment që ka një farë nivelli, po themi nga 10, nga 1 deri te 10, 7. Në momentin që fillojnë të ndrohen, luajnë, krijohen modele të reja, krijohen burokracia, gjithmonë mbetet sipas meje, mbetet e pa aftë burokratikisht. Çfarë desha të pyes ty në momentin që je në pikërisht në, s'po më shpjegoje në mënyrë perfekte, se shnohë, me letër. Në një dokument që një njeri i njohur i përbashkët i joni, e shefi thotë, është një nonsens i jashtëzakonshëm logjik. Është dokument shtetëror. Është letër që ka një vlerë të jashtëzakonshme sepse vihet një firmë, vihet një vulë, dhe brenda për brenda, edhe në raport me ligjin, edhe në referencë me ligjin, është një marrëzi e jashtëzakonshme që i vjen 1000 neneve nesh. Ku e kanë fjalën blend? Këtë qartë se shumë nga këto lloj letrash, si të pushtetet vendore poshtë, po deri lart, vazhdojnë të lëvizin, të qarkullojnë në shtetin tonë. Dhe vjen një moment që dikush është i zgjuar, e kap një, dhe u bën namin. Vjen një moment, mos e ne formohen dy lloj burokracisë, një që është jashtë, një që është brenda, që qëndron. Pyetja ime është për ty, edhe unë shpresoj që ti nesër kur të bëhesh sa unë të jesh një shtet më të mirë se sa ka sepse do kohë shteti të formohet me ta në drejtën ne kemi shtetin e ri në duket sikur është 100 vjetë që janë kur gjatë si pas te si pas ides të anë edhe atyre provave që keti si mund të rrugullohet një gjatë ati rrugullohet të jesh me djeni sepse disa gjana keq bëhen edhe me djeni disa gjana bëhen edhe për pa djeni. Si mund të rregullohet një burokraci e tillë? Si vendoset një burokraci e tillë, si zbatuhen thjesht i ligjet? Jo më tepër se sa kaq. Mos zbatuh ligji, kaq. Në dieni dhe zbatim të ligjit, që çdo lloj qytetari që përballet me një zyrtar që ka edhe ligjin në mbrojtje të tij, por që ka edhe ligjin raport me qytetarin, ora të shkojnë të jenë kompatibël me njëri tjetrin, jo kompatibël. Jo të shkosh në zyrë edhe të ta shohësh atë sigurisht armik, ose ky që po i vjen, ka kush më ka ardhur. Si ka mundësi, si mund të shkojnë kjo punë deri në zgjidhje? Shiko, ka, doan, konceptet janë ndryshme edhe në varë si do ta shohim. Normal. Nëse do ta shohim Nuk asnjëherë. duhet me shku në peqorative, sepse Po është pra, keqë. nga një herë, domthonë, mund të jetë ajo ideja që shteti e krijon vetë burokracinë për të jetuar apo të mbijetuar apo për të dhënë mundësinë burokratëve pra që të Normal. përfitojnë, mbase shumë rregulla bëhen nganjëherë edhe në mënyrë të qëllim. Qartë, qartë. Por po ta shohim në tërësi, duhet pranojmë që jetojmë në një shtet në base pak më burokrat se vite shkuara ose kemi disa lehtësi. Pra, domthon imagjino disa gjëra Janë sot rregulluar janë disa, rregulluar, eksakt, papa. ke më tepër informacion, Qartë, qartë. ke shërbimet që i merr online, ke shërbime pra që Këto shërbimet online ofrohen, janë patjetër të mira. Kanë Që krijuar gjejnë pra burokraci, lehtësi, papa. duhet që ti pranojmë, Absolutisht. po themi Ti nuk ke unë një kujtoj. burokrat përpara, një njerëz që rri kota, dy Pra, e merr shërbim. lehtësime ka Absolutisht. edhe ne kemi bërë progres, pra duhet jo Normal. themi gjithçka gjëra Jo, negative. absolutisht jo. Vendi jon pra ka ajo që thohet shtetin celularin tim, Qartë. bëhen pagesa, bëhen por sigurisht nevoja për të rreduar sepse koha është fleri, ky është koncepti. Normal. Pra, nevoja për të fituar kohë, sigurisht është një betejë e vazhdueshme dhe në tërësi, pra prap po them për ta parë pozitivisht Po vazhdojnë përpjekje dhe teknologjia ka ndihmuar shumë Normal. për të luftuar burokracinë. Rrjeti në përgjithësi është Pra tash dohan ka përpjekje që besoj që do të futim edhe te faza në nënshkrimit elektronik, pra nuk ke nevojë më të paraqitesh te notari, shumë akte i kryen online apo siç e thash, po themi edhe te makinat, ka disa ndryshime, por për shembull, po marrim rast makinat kolaudimi. Nuk kuptohet pak monopolizimi, pse duhet vetëm një operator. Pra kjo nëse duhet jemi pak paragjykues, ka Nuk një mund të jemi sens të paragjykues qëllim sepse të keq. ishte një Ndonse afërmi. kanë bërë një përpjekje, po themi me prenotim ku ke orarin të të më, Shënë si ka kjo. por
pse të gëzohesh duke pa ralla gjata, nërkohë që mundësit janë. Apo një element tjetër, pra, se mbas pra burokracia në kuptimin negativ, unë thoja, përkthehet në përfitimet pa drejta. Normal, po ty. Apo rasti i monopolit të aeroportit Nën Tereza. Normal. Pra, në një kuptim, ne gjithë po shkojmë po të gritë, pra po orientohemi në vendet tjera, dhe Prishtin. Po e përjashtojmë. Pra, janë disa elementa të cilat duhet t'i kemi parasysh. Unë për shembull, kisha një mundësi punësimit në Kosovë dhe tentova të bëj, jo tentova, po bëra rezidencën në Kosovë. Kishte disa formalitete, një herë shkosh të bësh aplikimin, pastaj shkosh të bësh fotën, pastaj shkosh të marrësh fotën, pastaj të marrësh aplikimin, katër ndërkohë që besoj që teknikë këto procedura janë shumë më shpejta. Pra me kryen ose në vend shërbimit postar, pra në vend operatorëve të tretë të cilët krijojnë lehtësime. Kështu që unë besoj që gjërat janë duke u bërë, domethënë më mirë, por ekziston mbase, domethënë kjo mund të jetë frika. Rrezikojmë ngjëherë që shërbimet caktuar me idenë për të bërë më mirë, mund të bëjmë prej monopolizimit. Pra, ku mbase mund të paguajmë më shumë, por kjo mund të jenë edhe veset apo smundjet e shoqërisë kapitaliste, ku një qytetar i varfër pastaj përballet nuk është në gjendje, se mbase për një të pasur nuk është problem paguën shërbimin, por po të mendojmë për grupet marginalizuara apo po të mendojmë po themi personat të cilët janë në pozicione të ndryshme gjeografike dhe kanë vështirësi aksesin. Unë kam thënë për shembull edhe tek një artikull që kam bë, gjykata administrative u bën për të lehtësuar dhe për të rritur aksesin, por ndodhi e kundërta. Që në fillim doon u kuptohet që nuk kishte mundësi që gjykata administrative të ishin operative sepse reduktuan aksesin. Ato ishin organizuara në si lloma administrative pranë gjykatave të shkallës së parë, dhe apelet po ashtu pranë gjykatave të apelit, dhe sot kemi një apel administrativ. Dhe sot kemi vetëm Shkodër në nivel qarku të shkallës së parë. Ndërkohë që në botë kemi modele ku kemi edhe gjyqtarin shëtitës. Vjen gjyqtari, po themi, imagjino, po themi një fshatar nga Vermoshi, ka një problem mbase edhe xhobet, të vinë Shkodër, të hell çështjen e tij, sa ti vin rrolla, pra ajo xhob sa mund të jetë 100.000 lekë, po themi, i hupi interesin. Normal. Pra e hupe aksesin. Qartë. Pra për të luftuar burokracinë apo kemi rastin e hipotekave. Rastin e hipotekave shpesh ankohemi. Për mendimin tim ka është tentuar bëhet një zgjidhje populiste në vetë portalin Shqipëria që dua. Për arsye sepse zgjidhja që ndryshme në një shtet të së drejtës, një shtet demokratik, zgjidhja ligjit zgjill bëj gjykata administrative efektive në momentin që un kam një vanesë në aplikim dhe nuk mund të jetë ankesa, është ligji. Unë e hedhin gjykatë, e detyrojnë gjykata dhe aty në momentin që ti krijon precedent për një vonesë, ke dhënë mundësi të zhvillohet korrupsion. Është qartë, qartë. Pra, janë një seri elementash të cilët shkojnë bashkë dhe kur vjen diskutimi në një tryezë publike, më një herë personalisht më duket sikur nuk ka shumë vullnet për të luftuar këtë gjë. Donë, çështja e hipotekave ka qenë çështja më e nxehtë, vazhdimisht në rrim partish apo në rrim drejtorësh kanë marrë përsipër rregullimin. Nuk është stabilizuar dhe ajo burokraci. Por me sa duket nën presione të ndryshme gjendja ka mbetur aty ku është. Është retorike, po pyetja e fundit është kjo, Blendi. Një qytetar i kategorive që patjetër duhet vi ke ju. Si duhet vi edhe çfarë duhet di që të vi, domethënë kjo është tamam retorike si pyetje, por në fakt është gati sikur dalësh me një manual që e shpërndan për kjo është. Përse si edhe si duhet vi, edhe kjo pyetje është shumë e rëndësishme për mua, domethënë si duhet vi, çfarë duhet di që të vi. Shiko, sigurisht një element i dopë, sigurisht edhe në rastin tonë, por edhe në rastet tjera, sidomos të organizatë që qeveritare, janë elemente marketingu në kuptimin që sigurisht kemi nevoj për mëte për publicitet, pra për ta... Sepse është një veprim shëqëror, kemi të bëjmë me sociale këtu. Që të informojnë njërëzit. Exact. Pjesa tjetër, pastaj, si duhet vi, shumë pyetje me vend,
Sigurisht thohet italisht carta canta, pra duhet të vinë me dokumentacionin e plot të ati problemi që ai mendon, apo të saj shkele, që pra sigurisht kemi njerëz të cilët vinë vetëm me fjalën, por fjala nuk vlen domethënë. Normal. Duhet me dokumentacion për të kopësitur çështjen dhe për t'i dhënë një mendim se një diçka, një dokument nëse ofron apo nëse çështja është në një formë tjetër ndryshe, ndryshon komplet edhe mënyra përgjigjes apo mënyra zgjidhjes së problemit që ka. Kështu që domethënë ne jemi gjithmonë me atë parimin që në apysni, sepse mund t'i japim zgjidhje problemit, jo se ne e zgjidhim problemin. Pra, mrena kufive të modestis, sigurisht pretendojmë se kemi informacion me tepër, apo disa principe i dinë më mirë, por kufit e dijes nuk marrin edhe herë. Unë duhet theksoj edhe këtë tjetën, faktikisht, që nga ana tjetër ka dhe qytetarët në një kuptim janë të etur për të gjetur zgjidhje problemit tyre, dhe në rastet caktume janë vetë ato që në një kuptim janë probleme e inkurajojnë korrupcionin. Pra, të vendin presion, ma zgjill ka që leke. Pra, dhe më thënë, qështja e lekut nuk është, pra, qëtëtarë dhe në herë zidhje. Pra, në base janë nga që të paguin lek, por kërkojnë zidhje. Dhe, por zidhja nuk mund tjetë në këtë formë. Okej, ka raste që sigurisht gjenë zgjidhje në prej sekserbet në rrëshëm, gjenë zgjidhje të probleme pa janë pa drejta, vesh, në sisteme administrative, në sistemin gjithësore. Nuk janë të drejta, janë pa drejta. Sigurisht që nuk janë ato të kërkuara, por ne nuk jemi këj model, dhe më thënë. Ne synojmë që t'jemi pra samet e për të qasëm në ligjit dhe për dhe në zgjidhje që në rrëshme. Normal. Blendi, këtë natë kishim për të sjaru pikërish këto për cilët folëm. E natë tjetër më lejoj që të rrasë pastaj edhe për basketbolin. Dhe thoni ju pse për basketbolin, po është edhe për basketbolin, ti qka për të folë, për sportin në përgjithësi. Unë të uroj pun të mbarë, Blendi, të uroj që të zgjidhni edhe probleme dhe halle. është një moment shoqëror shumë i mirë, edhe emisioni kështu është, social-kulturor është. Është një moment shoqëror shumë i mirë. Është i afrohemi, domethënë, me të tilla koncepte, i afrohemi ose tentojmë të afrohemi Evropës, të bëhemi më të qytetëruar. Dhe ti je nga ata djem që qy i vogël, qy i ri fare dhe tani në këtë kohë nuk je dorëzuar asnjëherë, ke vepruar në këtë lloj mënyre. Prandaj të uroj gjithmonë punë të mbar. Të falenderoj që ishe sonte me mua. Edhe një falenderoj, ju përgëzoj ju për emisionin, njëkohësisht dëshiroj të përgëzoj edhe mediat lokale. Po, besoj që kanë qenë në mbrojtje, kanë qenë gjithë ju gazetarët bëni një punë në kushte të imose të vështira, por i bëni qytetarët njohin realitetin. Dhe kjo është shumë gjë e bukur, prandaj vërtet përgëzime dhe asnjëherë mos u dekorojuni asnjë. Jo, jo. Jeni ju pa jeni. Kështu duhet të funksionojnë. Miqtë të televizionit Kopliku, miqtë të Spektrum, ky ishte takimi me Blendi Dibër, ju jap takim ditën tjetër. Natën e mirë. Përshëndetje miq të Spektrum. Pak ditë përpara është zhvilluar një aktivitet shumë i bukur për mi ahengun Shkodran. Është organizuar një aktivitet i tillë dhe aktivitetet e tilla zhvillohen gjithmonë në Shkodër. Ahengu Shkodran ka marrë një moment të lavdishëm, shumë të mirë në kohën e sotme. Por dikur nuk ka qenë kështu. Edhe Shkodra e kishte neglizhuar dhe flasë për periudën nga 90 e këtej, por dhe para 90-es, pavarësisht punës shumë të mirë, të jashtëzakonshme, që kanë bërë brezat e atërshme, ahengu është çmitizuar dhe njëkohësisht trajtuar si një histori dhe një trashëgimni pianese, është njerëzit që mblidheshin për të pirë dhe të kënduar. Ishte ideologjia që e transformonte kështu, pavarësisht se
Po ajo ideologji ka bërë një punë të shkëlqyer me këngën popullore qytetare shkodrane. Dhe këtu nuk ka pse i bëhet asnjë lloj vëreti. Por Ahengu merrte nota pejorative, rënduese në mënyrë të shtrëmbruar, në mënyrë të devijuar. Në fakt Ahengu shkodrane është ajo kulturë jashtëzakonshme muzikore e Shkodrës, e cila ka bërë bujë dhe bën bujë dhe sot e kësaj dite në gjithë tregat shqiptare. Ahengu i Shkodrës me 320 këngët e tija fantastike, të kënuara dikur nga emrat i jashtëzakonshëm, cilët unë do t'i them, do t'i citoj më vonë në një përsëritje të një shkrimi tim dikurshëm, që në 2012, i cili titulloi Harresa e dëmshme, një harresë e qëllimshme e Ahengu Çodran. Sot kjo harresë është riparuar dhe riparuar shumë mirë. Por ajo që desha të trajtoja në fillim është pikërisht arresa e qëllimshme. Jo vetëm fillimet e demokracisë, por dhe trajtimi në mënyrë groteske, duke i quajtur ahengji njerëzit që ulen dhe pinë në një gotë rakiji dhe pastaj kënojnë për qefet e tyre. Në fakt, ahengjit e Shkodrës ishin njerëzit që shoqëronin dasmat e të pasur dhe dasmat e të varfër, gjithë dasmat e Shkodrës. Është një histori që ka marrë në mënyrë sublime, zhvillim të jashtëzakonshëm në kohën e Mustafa Pashës, ose të fundit të dinastisë jashtëzakonshme të bushaktive. Pra mund të themi që edhe Ahengu është një krijesë e pashallëkut të Shkodrës, me kuptimin e madhështisë të Shkodranëve, sepse Ahengji pastaj e gjithë natyra orientale kuptohet e qyteteve otomane shqiptare, ishte në një gati një val këngë ose një val interpretimi dhe valle. Po çfarë ishte Ahengu? Ahengu ishte një organizim artizan zejtarësh. Dhe nuk kishte të bënte shumë edhe me shtresën kaq shumë të varfër, po themi, po ishte një shtresë zejtarësh, punëtorësh, cilët bënin pa diskutim një mrekulli të tillë në Shkodër. Dhe kjo i përket një periudhe të mirë detajuar dhe mirë kopësitur për sa i përket historisë së tyre. Në të vërtetë është një nga kryeveprat e interpretimeve të cilat janë këngë e këngë që u transformuan pastaj në këngën e famshme qytetare shkodrane. Kjo tashi është edhe mënyra më e bukur për ta prezantuar Ahengun dhe për të prezantuar edhe atë që konsiderohet pastaj zhvillimi natyrshëm i këngës qytetare shkodrane. Në këtë rast do të përkujtoj edhe një shkrimin tim, do të përmend edhe fjalët e duhura, do të tregoj edhe emrat e jashtëzakonshëm të Ahengut Çodran. Në fakt nga pjesët e shkrimit tim, po mundohem të them disa nga faktet e Ahengut Çodran. Gjithsesi, Ahengu i Shkodrës është një trashëgim i jashtëzakonshëm që ka dalë nga zejtarët dhe artizanët e Shkodrës dhe ka figurën e tij, një nga kryeveprat e Idromenës, pasurimi një kritike shoqërore që ai bën ke dy rrugët. Ai më Shkodrani ishte një zbulim i kohës së vezirit të Shkodrës ose Mustafa Pashës. Dhe kjo kohë e bën pikrisht Ahengun të instrumentalizuar me virtuozitet. Dhe patjetër i kryesuar nga njerëz që në vazhdim nuk ishin vetëm me vesh. Fillimet mbajnë si kujtesë sa zexhiun me Mehmet Ag Shllakun. Kurse organizimin e Ahengut me këngë sipas të dhënave është bërë nga fillim nga Kasem Xhuri, që kishte sjell nga Izmiri disa, duke ja shqiptarizuar melodinë me trajt e një valle shkodrane. Kjo ka qenë koha e riformimit të Ahengut Shkodran. Kurse për të ndarë melodinë nga tingëllimi i përbashkët me Shqipërinë e Mesme është Marku i Krajanës, dhe gjithmonë në drejtim të kalimit në këngë të kërcyeshme shkodrane. Pasti i vijnë si përpunuar Sori Akova, Sejt Hoxha, Hila i Files edhe tjerë. Ahengu Shkodran ka shumë autor, tashmë të këngëve tipike të Shkodrës, dhe u përmend Molla Hysein Dobraçi, Melif Allah dhe këngët e vjetra, Nen Moha me këngën e Oso Kukës dhe Miletit, Hila i Files me një klef me arë të Aqova, Ose të duhe, më i të duhe, Palo Kurten me Marshallah Bukuris Sate, ose në kafas të kanë zaptuar, dhe po ashtu dhe Gjoni Ubani e Gjovalin Nastasi. Pastaj në shpalin, Prandvera, Ka dalë, ka filluë,
ose nuk ja din kërkush Merakut dhe bashkë me të dhe Selo Shkreli e Dashka Semi, cili ka bërë dhe përmjësimin e kangve më të vjetra. Janë Man Karakaci dhe Janus Shiroka, kurse Gjon Kraja ka pas kanga si tijen Iptida du me fillue. Myrto Lamja me Moj Tranofilia e Vogël, Kasper Çarku me Karajfilia Qika Shkodra, i madhe Filip Shiroka me Dalmyshen si melodi perandimore. Pikrish unë referohem shkrimit Kolgurashit, Dremjeda përmendet me Bora po shkrijet, Dimni po shkon. Dhe kjo ishte një nga ditur në re, fakt dhe për ato që kanë studiuar mirë historinë e Ahengo Shkodran, kangës dhe tekstit saj. Janë pastaj Meti i Molla Silus, me Vetën e Hollë si Hana e Sparit, dhe Kasim Taibi Afis Halit Tokana, i njohur me kangën e Vezirit. Mas tyre vinë Temo Dushi, Tish Pranushi, Molla Said Pata, Loro Ashiku, Luko Banushi, Zef Hilgega, Lush Gurashi, Gjon Shahini, Ose Faltores, Kol Saraci, Nushpali, Filip Koleka, Nrek Topqia, Gasper Leci, Tahir Zhabjaku, Nush Bushati, Gjevat Ulqinaku, Kol Gurashi, Adem Mani, Paulin Pali, Sadik Spahia, Zyber Dracini, etjer. Por ka pasur mjeshtat lartë muzike që më vonë kanë pasur orkesa dhe banda qytetare në Shkodër dhe janë Palu Korti, Franonoja, dhe janë Palu Kurti, Franonoja, kurse violinist i pari është Karlo, ose violinisti i Vezirit nga Berati, Kole i Qores, Shan Hila, Jak Kakarici, Filip Muzhani, Kol Vjerda, Gjon Radoja, Kol Kodheli, Ndoc Filja, Engjil Ceka, po sigurisht jo miku im i sotëm, Engjil Ceka i vjetër, Pjetër Borici, Kole i Mrikës, Pjetër Krajës e tjerë. Kjo janë Sazegji, apo të zotë Tamburës në Heng, dhe me vonë në orkesat të ndryshme, dhe janë Mehmet Shlaku, Simoni i Marketës, Ndrek Vogli, Mani i Zigos, Nushpali, Shankoleka, Bardo Luka, Pjetër Tafili, Shuk Kovaci, Gege i Margeges, Sul Shlaku, e tjerë. Ka pas mjestra që i kanë rënë bracit dhe mandolit si Paulin Pali, Noz Bedeni, Tahir Zhabjaku, Karlo Pali dhe Angel Çeka. Normalisht që jetë në kohë kishtë mjestrat e klarines ose flautit, si Gjok Saraci, Gasper Çurku, Filip Loria, Gjevat Borici, Luis Çeka, Ndrek Pietri, Noc Kumria, Adem Beqiri, Gjon Paci, Kol Tafili, Nush Geci, Gjon Cepi, e tjerë. Normalisht në Shkodri i është rënë dhe harmonikut, dhe njerës talentit janë Ali Mehi, Amet Efendia, Gjok Jajkovit, Filip Goga, Gjok Pici, Kol Gurashi, Gjerë Stoja, Kola i Cuk Gjelatës, e tjerë. Daerës i nga rënë Temo Dair, Zevs Spalastja, Simon Shpori, Temo Mani, Deli Çamuku, Bej Cukja, Abdyl Kopiku, e tjerë. Kurse kësimtarët njohën në periudhën ndryshme janë Alatania, Rabia, Zymja, Bejqukja, Pjetër Dangevija dhe Loro Çuçeku. Të gjithë to janë emra në periudhën ndryshme që zgjasin rreth 100 vite dhe janë njerëzit që jo vetëm kanë bërë këngën dhe ahengur, por ata kanë kontribut në muzikën qytetare shkodrane. Ahengu i vjetër shkodran fillon me 12 mekamet që janë ose me çak kanë sytë mi që kjajnë dhe normalisht vazhdojnë me 6 këngë të kësaj teme. Pastaj ndroheshin tone dhe vazhdojnë me afro 54 këngë tjera. Vazhdojnë me vonë dhe regu i cili e shtepër i rept dhe vetëm profesionistë të mbanin, normalisht me këdurin e tyre të madhe. Në heng janë kënduar qindra këngë dhe shumë për tyre sot janë perlat vërteta. Hengu Shkodran edhe sajt njerëzve të shumë të ti, ka sjell dhe prodhimin e këngës tipike shkodrane, të asaj bukurie, muzikore, tradicionale, që son vazhdon të këndohet nga gjithë. Por kjo bukuri ka një prejardhje dhe një vazhdimësi që ka dalë pikrisht nga këto njerëz dhe që kanë talente që më vonë krijuan kryevepra të tjera më moderne dhe të kulturës më perëndimore dhe tepër të dallueshme, për cilën tonë kanga qytetare shkodrane.